Disa zona të fshatit Mjedë vitet e fundit I ngjan një vendi për depozitimin e mbeturinave inerte dhe urbane. Banorët e zonës tregojnë se janë vetë ato, të cilët në mungesë të kushave të vendosur pranë zonave të banuara, detyrohen t'i hedhin në këtë zonë të hapur, ndërkohë shprehen se ka raste kur persona nga zonat përreth vijnë dhe depozitojnë trupa të kafshëve të ngordhura, gjë të cilën e quajnë të pafalshme. Mbeturina është një gjë jashtëligjshme, është ku është në ditë popullit. Ja, vetëm zonës, askush tjetër, vetëm zona Mjedës I hedhu. Është më keq se qyteti vjen I gumullon qente e rrugaça, I plagosin atje, I vin fugon, vin I hedhin to, ata na infektojnë vendin. Ato shprehen se edhe institucionet kanë kryer aksione pastrimi, por kjo nuk ka mjaftuar për ndërgjegjësimin e banorëve dhe ndaljen e këtij fenomeni, tregojnë ata. Ska I au që kanë ordhë, e kanë bërë grupë, për shoshive, e kanë grupë njëti, e ata kanë bërë bile se njëti manë, janë vërezët. E ka bërë me parku makinet, plaku I fshatit, kanë kru fadromen, kanë fillu të bërë grupë të marrë dhe në prep, vetë na. Në limi, grupë që ka bërë, aprish të që se parking makinës, janë vërezë, vinë të në të makinës, s'kanë kusilën, s'kanë gubën, e ka bërë grupë, iku shkoj puna e plagut fshatit bosh. Depozitimi I mbeturinave është një fenomen I njohur edhe në këtë zonë, ndërsa një problem tjetër që shfaqet është edhe gërryerja e asaj që më parë ka funksionuar si argjinatur. Banorët por edhe bizneset të ndryshme po ngushtojnë rrugën nga gërryerja e pakontrolluar e tokës.